Vão terminar com a coma, vão terminar com a coma, escute. Ô Dani! Puxa a bronca! Aí, moro aí! Puxa a bronca! Ô Dani! Se for o que for, ô Dani! Chamou, ô Dani! Aí! Ô Dani! Ô Dani! Chamou, não lutou, irmão! Qa nuk doni more, qa nuk doni more, ku e kini mëndje në more. Ku e kini mëndje në more.